Mr. Ali, Zoti Ali kam pasë shumë thashëthëme, pashtu dhe raporte, ide ekstreme, si që ndarje, ndryshime drastike, si që për shembull autonomia e veriut të Kosovës. A mendoni se këto ide janë realiste, si mendoni, nëse flasëm për marrëdhënjet të ndërmjet dy vendeve, Kosovës dhe Serbisë? Kjo varet nga negociatat mes dy vendeve, por në qofë se përpyt për mendimin tim personal, unë personalisht nuk mendoj se kishte me qenë ide e mirë që të hapen prapë të diskutimet për kufit, për shkëmbimet e territorave e kështu me radhë, sepse kjo do të hapte diskutime për te territorit Kosovës dhe do të përfshin të gjithë rajonin, sepse e dim se gjitha vendet e Balkanit perëndimor kanë në një mënyrë apo tjetër probleme kufitare me shtetet fëqinje dhe kjo nuk kishte me qenë një zgjidhje e mençur, një zgjidhje më e mirë kishte me qenë që të ruhen kufit ekzistues, kjo është mendimi im personal.